Alo? Zonja Demi, mirëmbrëma, përshëndetje. Ju telefonoj direkt nga emisioni Shkruaj në Akull. Kemi një shqetësim sapo kishim një të ftuar në studio i cili deklaroi që ne jemi nisur përfaqësues nga samiti i diasporës, tre autobuza për në Shkodër dhe kishim në program një drek dhe një pritje me kryetarin e bashkisë Shkodrës. A është e vërtet? Ju keni patur ndonjë informacion për këtë? Më vjen keq, atëherë faleminderit për pyetjen, por atëherë samiti është organizuar nga qeveria shqiptare, ministria e jashtme, po. Me ministrinë e brendshme dhe ministrinë e kulturës në dieni. Po. Por me keq ardhjen do të them që asnjëri nga institucionet vendore, prefekti qarku Shkodër, bashkia Shkodër, qarku Shkodër nuk kanë qenë pjesë organizimit apo qoftë edhe pjesë lajmërimit të vizitës. Ky duhet jetë skandal qeveritar atëherë. Do me thonë, ju nuk jeni njoftuar që po vinë ca njerëz? Atëherë, më vjen keq, do me institucionet vendore, asnjëri nga institucionet vendore nuk kanë qenë përfshira. Dhe fatkeqësisht unë kam marrë vesh nga disa shkodran, shumë të mirë, që me që duan Shkodrën ata më kanë kontaktuar në mënyrë informale, më kanë thënë kryetare, dini ju, keni ju informacion? Mua më vinë merdi shumë e rani dhe më duke skandaloze. Në fakt bashkia e Shkodrës, institucionet qarkut Shkodrë dhe përfejti qarkut Shkodrë, institucionet vendore në Shkodrë nuk kanë qenë të përfshirë në organizim dhe absolutisht të lajmërduara dhe aq më tepër pastaj të abuzohet me faktin që ishin, por nuk erdhen gjërat të tila që kam dëgjuar rëndom gjatë 24 orëve të fundit, por është një ngjarje skandaloze sepse impakti pastaj diskutimi që është bërë përmes komunitetit që ka qenë në Shkodër e dëmton qytetin dhe na dëmton gjithëve. Kjo pra është sepse bëhet një dëm i jashtëzakonshëm, domethënë qyteti i Shkodrës, ju si zonja e parë e qytetit të Shkodrës, po gjithë qytetit në radhë parë dhe ju nuk keni patur asnjë lloj informacioni zyrtar, asnjë lloj komunikimi zyrtar. Asnjë lloj komunikimi zyrtar. Asnjë lloj komunikimi zyrtar. Asnjë lloj komunikimi zyrtar. Zonja Demi, ju falenderoj shumë. Me telefon, çfarë do lloj komunikimi, të çfarë lloj? Ju falenderojmë shumë për këtë komunikim, zonja Demi, dhe miru pafshim komunikimet tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ju përshëndes edhe në emër të teleshikuesve. Faleminderit ju. Kjo ishte turp, turp, shit, o ditë mirë. Po je Shkodran, mor ditë mirë, mor zoti ministrë jashtëm. Duke bërë këtë skandal, nuk ja ke bërë kryetares bashkisë Shkodrës, po ja ke bërë gjithë qytetit Shkodrës prej nga e ke originën.